mëngjesit të dashur miq, të dashur shikues të emisionit të mëngjesit. Jemi pra këtu në studion e emisionit të mëngjesit të Zgjohu me ne, ku do të zhvillojmë një bisedë me autorin apo me shkrimtarin e disa librave, shkrimtarin e mirë njohur pra për ne, zoti Rahim Ganiu. Pra me mua në studio është zoti Rahim. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët në studion e emisionit të mëngjesit. Ju faleminderit dhe ju faleminderit shumë që më ftuat të flasim sot bashkërisht për veprën, për veprat e mia, sidomos dy veprat e fundit që i botova, dhe ti përshëndes telespektatorët tuaj, të cilët her pas here kam qenë i pranishëm, por edhe të gjithë juve këtu ju uroj suksese në pritje. Atëherë, gjithse keni 13 botime, mirë po ne do të ndalemi tek dy botimet e fundit, ashtu edhe që edhe shikuesit të kenë më të qartë se cilat janë ato botimet. Saksisht, për çfarë do dua ti përmendni ju se cilat janë ato titujt e botimeve, cili është botimi juaj i fundit, të ndalemi pak a shumë tek këta botime, pastaj do të flasim më gjerësisht edhe për tematikën e këtyre librave. Për dy librat e fundit që i kam ja edhe këtu sot i solla këtu në studio, është i para fundit, është Orfeu në kopshtin e muzave. Është janë vendosur këtu diku afro 20 poezi, po 20 poezie, dhe lumi i shenjtë, kja është i fundit, janë vendosur dikun 35-6 poezi, që pata sukses ki ishte në fund 2014-ës këtë e botova, por nuk pata rastu që ta prezentoj diçka ose të flasim, diçka më tepër, ndërsa lumi i shenjtë para disa kohë u botuar në, që unë du kësaj rallet të, edhe t'i falemderoj Fondacionin Dauti, që funksionon të në Shkup, respektivisht në Meseli në Saraj, të cilët patën një mirë kuptim dhe me dhe ma botuar këtë liber, gjë që i falemderoj shumë që për ndimën. Po, mos t'ishin ato, këtë libër me siguri nuk da të shikon të sot dritë. Po, edhe tek Orfeu në kopshin e muzave dhe lumi i shenjtë, keni sjellur poezi. Ashtë. Cilat, më së shumë të themi, cilat tematika i prek në këto botimet? Për njësisht, globalisht, them, Orfeu në kopshin e muzave, më tepër kam shku, si them, tashtu poezin nuk mund themi nëse ashtë, si them, bukvalisht për të ri, ose, po, mund qëtë për fëmi, ose për këtë, po kja ashtë, mund them për rinin, ku më tepër janë poezi, kështu them, poezi që prekin emocionet të një populatë më të rinjë, më të gjitha, si them, ato karakteristika që i bardh, themi, ajo moshë, por nuk do thotë se nuk ka edhe poezit e tjera, se cilat prekin diçka edhe më tepër se kjo. Ndërsa ke lumi i shenjtë, këtu kam diçka që kam tentuar që të vjen në shprehje e madhërishme, e cila kam disa gjëra për shembull që prekin pagos edhe çështjet historike, ose e kaluara, themi e jonë, si unë si individ, e kaluara ime, ose e kaluara e gjeneratës time, ose disa, dhe shumë aspekte tjera, për shembull, që janë të lidhura, themi, me lirin, me disa intenca, ose disa dëshira kolektive, kisha me thonën, disa aspekte tjera që të arritjeve, përgjithsisht edhe në jetën emocionale, por edhe në jetën sociale, në jetën shoqërore, kështu që gjithë ajo që ka qenë preokupim, shqetësim i imi, kam tentuar si në Orfeun, po ashtu si në lumin e shenjtë, që të kem edhe mesazhe, të kem edhe mesazh për shembull për çdo poezi që ne do të flasim pak më gjerësisht kur do të prekën çështjet poetike, por kam të thurë që të ketë mesazhe dhe mos të, ose mos lëndohet, ose mos të fundoset, sidomos shpresa e njeriut për një të ardhshme, për suksese, për depërtime,
Gjona tjere që përshëllëma jenë preokupim femelor në jetën e ti, qofshin ato tipike emocionale, qofshin racionale, qofshin edhe nga aspekti përshëllëma dhe refleksiv I ambientit ti edhe përgjësisht I preokupimeve të njeriut, por normalisht duke u nisur nga shumë aspekte konkrete, normalisht duke tentuar që ta ruaj edhe fjalorin poetik dhe të marrin atributet poetike në, në prezentimin gjatë prezentimit në dilibrat. Por, kanë ngjashmëri lexuesi I kujdesshëm nëse I lexon, më njëherë do të ketë përshtypje se ki trajton një temë, themi, pak a shumë lirike, përsëri një dashuri, them, por jo dashuri e shprenume, një dashuri njerëzore, një dashuri që, që reflekton diçka, prezenton diçka, por edhe që qelë do rrugë për të arshmen, do rrugë për, për, për gjithësish për njeri unë. Po, veçmë me vitet të tëra merreni me shkrimin poetike, me botime të ndryshme, keni ndonjë pasqyrë se sa lexuesit janë të interesuar që të lexojnë, që të marrin të flasin të lexojnë tema poetike. Kjo pak pyetje shumë në vend, po për ne poetët, po flas tash konkretisht edhe për mua dhe për kolegë dhe kolege, se kemi mjaft edhe zonjusha dhe zonja që janë rreth kësaj çështje poezisë dhe kemi edhe shkrime të mira. Ash pak e vëmshëm për shkak se nuk kemi na lexues sa duhet. Ndoshta unë nuk kam dhënën ashtu empirike, kështu më thonë që di decit se sa, por mbretëron ke ne, krijuesit them në këtë sferë poezisë se libri nuk ka I pranishëm jo vetëm ne, s'po thonë vetëm libri im, ose I disa, ose I të gjithë themi ati ma shkrimtarë të Macedonisë, por përgjithsisht libri edhe poezi, po edhe, po edhe prozë, edhe, edhe në sfera tjera, ndoshta, disi nuk ka I pranishëm, ose sikur se nuk ka kaq interesim, thash, unë kam do sqarime që nuk dhe thot se ato janë vërtetë, ndoshta, nuk dhe thot se ato e shprejnë dëvërtetën, por do thonë se ka për shembull invazion themi nga këto mjetet tjera për shembull si siç janë për shembull këto informimi nëpërmes internetit se e këto Facebook e shka janë shka I kemi po sociale e kret se ajo e ka një pjesë dhe më thonë ta, që, që si manifestim ose si preokupim I një pjesës madhe të lezuesve se atje e gjejnë nështa, si me thonë, e gjejnë atje që nuk e kanë, ose nuk e kanë, ose që nuk e merë librin. Se unë kam pyet, unë I kam e ndo librari, I kam këto librat, e të që më kanë tregu, ato shumë pak, mund them, më slasim për dhe një shqitje, aja është një minimum, ose një simbolike, diçka, por ne s'jemi të preokupum, beso se nuk jemi të preokupum, se sa shitet ose si, kemi dëshirë, nuk them se jo. Por ajo është një problem veti që flet ndoshta edhe popullata, ndoshta edhe çështja materiale. Ndoshta edhe ajo e ban vetën. Se unë jam interesu, kam udhëtuar në shtetet e perëndimit, po edhe të linjë, diçka po shumë mos shtetet e perëndimit edhe kam qëndru, dhe kam bisedu për shumë në Francë, Luxemburg, ose në Hollandë, edhe në Gjermanie, Atje libri I rritë, si titull I rritë, ja, del ki libër, thojmë, sot botohet, edhe del në kjarkullim, tre ose katër ditë a I shqitët. Pa dalim, a është libër që I plëcon kriteriumet, a nuk është, a e merë si ashtu dhe ka një, më thonë, ka një mjapë, një interesim që e merë, që dhe më thonë, ashtë kriju një shprehi. Edhe në Shqipëri, dhe ridikun, ja, une shumë libra të mitë janë shqitë, që kanë arë nga Shqipëria këtu, se I kam pyët, kush I ble, për shumë, disa, vaj, mërën disa Shqipëris. Ajo fletë se në Shqipëri kemi një traditë, edhe a gje kam dhe ju si libri shkon, libri shqitët, ose ka interesim, ka publik,
dhe kanë interesim për librin. Ndërsa të ne, thash për thash, nuk ka, ndoshta ka procese që kanë fillu, inshallah shkohet ka mira. Mos jemi pesimist, po pak shikojmë edhe me optimizëm. Po, do të sillim për shikuesit emisionit mëngjesit ndonjë lexim, do të veçojmë ndonjë poezi nga botimet e juaja të fundit të... Po, unë të e shkrujta me qëllim, këto është kjo poezi, po unë e shkrujta pak... Lumi Shenjt, po? Jo, po, Lumi Shenjt, dhe bona një zgjedhje, tash, bona një poezi dhe këtu e shënova pak me ashtu që ta lexoj ndoshta pagës, me gjithë se njeriu poezitë e veta, pa tjetër të lexoj ashtu me, si them, dhe zgjedhja çmallëm, poezin çmallëm në ëndrën e ekstazës. Dhe them kështu: ëndra ime dritë vazhdon rrugëtimin në motë e shekuj. Unë çmallëm duke përqafuar xhixat e para të zjarrit Promethean, e me ngjyra kuqezi shënoj imazhin ku orët e vona pikturojnë bukuri. O fjalë e lirë, ku i ke rroket që ngushllojnë frimarrjen? Pres një gamë të mbasjell shirat, të më shmangin shkrumbin e gojës, e të shijoj aroman që 10,000 vjet e kërkoj. Ta puthi gjersa të më zihet frima, e të më alivanos për tokë si i marë e i lodhur nga pritja e gjatë, e kështu të shpalosi emrat e tokave sekrete që i kam vendosur thellë në memorien time. Nuk e dua një minut heshtje kur unë heshti 20 shekuj. Më shkeli djalli si tokën që e shkelë gjdo kush. Rruga e jonë, rruga e ime, me plot enigma, po ne nuk e humbëm pamjen e plepave tonë, edhe në skëtër nuk pranuam gjimtira të lahatarsh me djallin e trupin tonë të pastër të bukur. Dhe kam dëshirë hynore me shkëlqimin tim të avrath të keqen, po i ngopur, me qërpik të fikur, plot iluzione, hapi më ngatrot, po nuk do të lejoj ëndra ime të më bëhet këngë pazan. Unë do të haproj drejt yllit tim fat gjithsie, do të alus të më shpia atje ku më falin dashuri dhuruese, të më sogjoj të rashigimia ime mi vjeqare e ngrot, të shpalli lajmin se përfunduan klithit e kohës si thrasë, të gjithë shpirtrat e djegur e zemrat e përvluara në dasmën e gëzimin tim, mrekulli e shpërblirë, të festojmë gjatë së bashku, të më përfundoj ëndra ime vetmis në ekstazë. Faleminderit. Kjo është poezia në cilën ju e keni... Në Lumi i Shenjt, po. Zotëri Rahim, çka është poezia për ju? Poezia ka, nëse i fokusohemi dhe kemi një fokusim, si them, të drejt për zdrejt, është një sferë që mund them dietar të mlejnë, estet të mlejnë, janë marë për shkak se poezia edhe për mu, por edhe përgjithsisht them, është një sferë, një soazë shpirtit, që poeti me anë të si them, me anë të variacioneve, me anë të fjalëve të ti, të zgjedhura, në një manirë, se në poezi normalisht kemi, sa do këdo, kemi fjalorin e zgjedhur, me anë të metaforave në një manirë të qëlluara, që është, si them, mjeshtria dhe tendenca e çdo shkrimtar, e çdo poeti, që të merë metaforën e qëlluar, e cila do të sjellë, si them, do të cilë kategorin e bukur që e trajton edhe estetika si një manifestim i veçant dhe si një manifestim që mund manifestohet dhe duhet manifestohet në sferën e poezis. Prandej, poezia ashte, si të them, ashte vjetër sa ashte edhe njeriu. Ndoshtë na, për shumë, mund edhe mështë ketë shkrimi, mund edhe mështë ketë libra, por poezia tjetë pranishme, ti meri për shembull këngët popullore shqiptare, për mërë, ato që i dim më së miri, këngët e dasmës, ati ke një sër këngësh që vetë populli i ka kriju,
ato vajza që i bin defit ose diçka tjetër, që për shembë në sidomos në përdasme ose ahengje tjera që janë shumë shumë të rëndësishme, por edhe kur kemi diçka tjetër që për shembë ku shprehet edhe vaj, për shembë ku shprehet edhe dhemshmëria, ose ku shprehet edhe trimëria, e kështu me radhë, dhe më thonë populli kemi një poezi më staquj, kështu populore si klasifikim, por edhe mund themi. Kështu që poezia për mua është një sferë shumë e rëndësishme, në jetën e njeriut edhe mendoj se pa poezi ndoshte kishte qenë shumë e zbrazët vetë jeta e njeriut. Vetë jeta, sidomos jeta shpirtërore e njeriut. Prandaj edhe Aristoteli, filozofi më i madh, mund të them, i së gjitha kohërave, që është edhe me origjinë ilire, ai vetë pranon për shkak se ka lindur Stogir dhe ka qenë edhe mësues i Aleksandrit të Madh që e ka edukuar, që e ka edukuar dhe e ka përgatitur edhe nga aspekti intelektual, po edhe nga aspekti ushtarak, a i thot në poetikën e ti, se primat, si them, poezin e rendit si një artët matkulluar, si një ndër artët numër një në sferën e krijimtarisë së njeriu në përgjithësi. Të njëjtën, ose në mënyrë shumë edhe më subtile, kur flet edhe për artin shqiptar, edhe Jeronim Derada, në Parimet e Estetikës, është një vepër jashtëzakonisht e mirë, ku i zbërthen të gjitha parimet estetike, duke, si me thonë, duke i dhënë edhe aspekte filozofike, që i prezenton që kanë, do me thonë, kanë një karakter shumë të rëndësishëm në sqarimin e fenomenit të poezisë, si një, si them, si një atribut shumë i rëndësishëm në sferën e arteve në përgjithësit njeriut, po edhe në sferën e artit ton shqiptar, përshkak se gjdo komp, përshkak se poezia, po gjithashtu edhe arti është sinonim, ose a pasqyrim i aspektit shpirtëror të një kombi. Pas të jato mund kene edhe, si them, veprimet bashkarisht, por e ka specifikën. Edhe unë kur shkruj, normalisht shkruj si shqiptar, shkruj si njeri që jam i inspiruar nga jeta e shqiptarit, por nuk do thotë unë kam edhe vepra tjera, jo vepra, por kam edhe një poezi, për shembull, ku ja kam kushtuar kur kam qenë në Belgjik, një që nuk e kam njohur, por ka i ka qenë një moment, por edhe aty ka dominuar, për shembull, kur i thash, ja u bën një poezi për ti, tha, lexoma, kur e lexoj, tha, shumë gjuhë e kulluar, shumë gjuhë që po ndikon pozitivisht. Kështu që po do të thonë, ka shkrimtar që shkruajnë edhe për qytete, për, si them, për veprime, por gjithsesi aspekti krijesor është ajo që e keti. Për shkak se marrim, nëse kam drejt edhe pak të vazhdoj, edhe diçka të them në këtë kontekst, se ne kemi simbolizmin tonë, simbolizmin shqiptar, kemi folklorin shqiptar, kemi historinë shqiptare, pastaj kemi traditën tonë. Kemi për shembull shumë muzikën tonë, kemi baletin tonë, ose kemi operën tonë, kemi shumë veprime tjera kulturore që në një mënyrë indirekt, ose drejt për drejt, ose tërthorezi, ndikojnë drejt për drejt, për shembull, unë si poet, që inspirohem nga këto aspekte, dhe i rrekëm diçka baj me atë që kam pëthu herë gjerë më tani. Për të rrë sa, disa herë përmendat vesh më inspirimin, nga ju lindë inspirimi për të shkuar të poezi, dhe keni në një poet cilët mësë shumë ti ju inspirojnë, ju motivojnë për të vazhduar edhe më tej me botimet e juaj? Dhe të filloj për kësajt fundit, atë talo, se nga inspirojnë, kjo e fundit që thatë, nga, ose kush më inspiron, sinqerisht ju them, të gjithë shkrimtarët shqiptarë që kanë qenë para ne, si për shembull, duke u nisur prej, themi, prej shumë më të hershmit, që kanë pasë mundësi të lexojmë, ndashtë na të gjithë s'kemi mundë. Po, kisha me vukë të në rendë parë prej kohës Homerit, kërë e kam lexu, për shembull, Iliadën dhe Odisejën. Unë nuk e di sa herë e kam lexu, nuk mund t'i numëroj, por edhe nuk mund të jemi qetë nëse nuk e lexoj shpesh, por unë edhe filmat që bën një film, për shembull, për
kuadrin e Iliadës, po edhe Odiseut, bile Odiseu në një film e lund të rolin kryesor Bekim Fejmiu. Dhe aty mund them se ekziston çdo gjë që poeti mund të absorbon, mund të inspirohet ose mund ta ketë si një si një rrugë. Jo rrugë unblock, them, jo rrugë për shembull që them kështu kushtimisht dogmatike, por më tepër si inspirim, për shkak se ke kur të lexon njeriu Iliadën dhe Odiseun, aty nuk ke çka nuk ke. Prej formimit të karaktereve të njerëzve, qoftë njëri me karakter të bujshëm, luftarak, themi, qoftë njëri i menqër me karakter filozofik, qoftë për shembull ku është në pyetje bukuria, që mirë për shembull Helena Trojane, ku ashi bëhet një luftë pikrisht pse Parizi e rëmben Helenën, dhe ashi vjen edhe deri te lufta midis lufta e Trojës për shembull. Megjithëse unë ashi kam sqarim nëse kam fat mbotohet një libër nga aspekti shkencor që kam punuar shumë, atje decit e sqaroj se kjo luft nuk ka qenë si kur thuhet në histori greko-trojane, por kjo luft ka qenë pelazgo-pelazge. Ku, de facto, ne si drejt për drejt, si rasë i lire, jemi edhe nga rasa pelazgike, por ajo ka shku pelazgët, i lirët, pastaj shqiptarët. Ato, kjo ka ardhë për shkak të, si them, për shkak të situatave. Për shkak se Pelazgë kur vinë grekët, vinë si forcë luftarake dhe i okupojnë, se të mështë bazenin e Mezleut, dhe pastaj ato transformohen në Ilir, dhe kemi një numër të madh fisëve Ilire, që kanë qenë edhe shtethe Ilire në atë kohë, deri të për shembull kur pas perëndorisë romake, kur Genci, si mbret i fundit Ilir, dikur në vitin 180 para erës së re, kure okupojnë Romakët, inspirim pa tjetër duhet t'jenë për shembol si që thash Homeri i Madh, dhe të gjithë shkrimtarë që vinë, për shembol Virgili, Marin Barleti, kur vinë të kemi Nejnë Frashrin, kemi Deradën, kemi Fishtën, kemi po edhe Ismail Kaderin, po edhe një sërshkime, Qajupin, edhe shkrimtar, për shembull këtu në Maqedoni, që i kam lexuar me shumë dëshirë, me shumë dashuri Murat Isakun, Abdulaziz Islamin dhe shumë të tjerë. Tani na kemi mundësi tash të përmendim, kemi mjaft shkrimtar, edhe gjeneratave më të hershme, po edhe të tanishme kemi shkrimtar shumë cilësor që vlen të lexon edhe njeriu me të vërtetë mund ndjen kënaqësi në shkrimet e tyre. Sot e rajmë, ku është vendi poetëve në shoqëri, flasim për vendin tonë? Duhet si çdo kategori, themi kështu, çdo duhet të ketë vendin e vetë si kontribut, themi kështu, në kulturën e përgjithshme. Mm-hmm. Në kulturën, në artin e përgjithshme, për shembull. Poetët në flasë tani në Maqedoni, edhe përgjithsisht, po e të shqiptarë, për shkak se ne jemi edhe pjesë, për shembull edhe shkrimtarëve të Shqipërisë, shkrimtarëve të Kosovës, normalisht, si shkrimtarë të në Maqedoni, po, sikur kam përshtypje, ndoshta ajo është mendimi im, ndoshta subjektiv, nuk kemi ndonjë status kështu si duhet, themi, nuk e di, ndoshta popullata më tepër e preokupuar me çështje politike, me çështje ekonomike, ekzistenciale, ndoshta, themi, dhe fjala e poetit, nuk them se nuk dëgjohet fare, nuk them se nuk kemi kështu, si them, një pranishmëri, por sikurse nga ana e faktorëve të organizuar, subjekteve qofshin ato lloj-llojshëm, nuk mund të jemi të kënaqur që, për shembull, marr parasysh që duhet ta kemi ndihmën, se ne kemi probleme të mëdha në botimin e librave tonë.
Po, dhe që ndarëm edhe këtu tek problematika e botimeve të libra. Si a dilni, sa ju dalin ndihmë shoqatat, institucionet që të mbështesin, të përkrahin edhe financiarisht për botimin e librave? Them se unë tash nisëm nga përvoja ime, nuk ashtë e mirë përvoja ime për botimin e libra. Unë kam botu 13 libra, si që thash, dikun 7 ose 8 libra i kam botu me mjetët e mija. Pse kam kërku, për shumë, nuk ose më ka dhanë, për shumë, ministria, por jo sa kishte me kushtu libri, për shkak se ne ku i botojmë dikun që a i ka, si botojnë, i ka atë logarinë e vetë e ka. Edhe, normalisht, kër e botojnë librin, uja, për shumë, unë i kam botu në i graf, për shkak se a i graf është një haqidulla, këtu afer teatrit ati, ashtë ka, i ka kushtet e mira, dhe ka një, si me thamë, ati ka një ekip mirë, në botim gjithë libra të lujse, kja i kam botu. Dhe kam pas edhe kam vështërsi, edhe tjerë, jo vetë mune, po edhe shqimtarë tjerë, ne kemi vështërsi të madhë në botim, ja për shumëll, thash, nështë nuk e di sa modeste të them, unë kam 7 libra në botim, thash. Që mund, po të kemë mjetë financiare, sot mund të ndërzojt botohen. Normalisht të lektoron, të regulon nga aspekti kompjuteristik, dhe mund, e së do mos më venë keqë, këtu kam një 2-3 libra që kam punu shumë, për shumë, si do mos që ki libri shkencor, që më duke të e përmena fillim, ka afër 700 faqe, që i kam kushtu një pjesë madhe të punës time gjatë, ja tash nuk jam ndjenjër, s'ka mundësi si ta botoj për shkak se kërkon mjetë financiare, mjaftë, dhe më thonë, shumë që nuk i plëcon as kush. Unë njerë kam bo një përpje, ke thashaje, mos po gjej sponsor, ose dhejtë ka të shkova ke një që me ndojshë se aj, do të me, aj, tha, aja 50 euro, thash, valashtinin gjepë, dhe ato janë pare, nuk e devaluoj, nuk e nënshmoj, mundësit e ti, janë tepë, por nuk kri punë, e pim nga një kafe dhe ishala të akomi për të mirë. Sa është të vështirë dhe gjedje sponsorve në përkrajën e tyre për botimet? Me siguri edhe ato kanë vështërsit e vetën, nuk du t'i akuzoj. Edhe këto që mirën me biznese, edhe ato kanë vështërsit më aja, kështu që sigurisht nuk kanë mundësit ndajnë, me gjithë se du t'i shikojnë mundësit nëse ka ligje për shumë që ju letëson atin e diçka, në tatime ose diçka, por nuk e di bashkë mirë, dhe përde nuk marë drejten të asëtjaroj atë fenomen. Nuk ka, ne duhet kërkojmë edhe në tarshme në mënira ndryshme, por unë barëm pakëtën me disa shokë që kam bisedu, nuk kemi hasë në mirë kuptim që Ministria për shumë ta finanson tërsisht një liber, pjesërisht e finanson, dhe pjesën tjetër në gjanë që 30% e finanson ministria, 70% të i duesh, kështu që gjithmonë jemi, së me thonë, kemi pengesa dhe, si me thonë, nuk morim gëtëzim edhe paracitemi, temë si gjërisht, përshka këse e dim që randasht, presim dhe një moment të kemi mjetët tona financiare, ose dikush dhe një yci, dhe një fare fisë, ose dikush që mund dishka të presë, ose disi mënirat ndryshme, tani unë e di se si jam gjithë, nuk kanë letë, them si gjerisht. Po, sigurisht, dhe kjo në një farë mënirë, për të temi dhe bënd nga dalsimin e botimeve punës juaj. E vërtet, po, ashtu ashtu. Shpesojmë që kjo problematik të zgjidhe dhe të botohen në librat. Zoti Raimund, ju falimderoj pra që ishit pjesë e emisionit mëngjesit dhe do doja shkurt një mesazh, një apel deri tek lexuesit e librave, poezive. Unë, edhe shumë tjerë, sigurisht, kam falë shumë libra. Mund them se nuk për du të them numërin, për shkak se kam pasë e ato nuk shqitim, po kam dëshiru që ti fali njerëzve, shkollave, e kështu me radhë dhe të vazhdoj edhe kështu, dhe kam mërë do informata se më kanë thanë ato e kam lexu, më ka pëlqe. Apeloj, thani, si do mos të rinia, përveç që kanë normalisht shkollimin e kanë detyrat e tyre që janë parsore, ndërsta ato, por
t'i qasin nga pak edhe librit dhe të shikojnë ata vetë se do të gjenë knaqësi. Edhe qofshin poezia, për shumë kam një roman, nuk e përmena tani që është afër 500 faqe, sot bile kisha bisedë, do të përkthehet në Turqi, në Turqi dhe të përkthehet, dhe ato më thanë, se kush kam thanë, ndoshta mbi 100.000, bile thanë, nëse ka, për shkak se do të ketë interesim, se është tematika ashtu, ndoshta edhe 1 milion ekzemplar, e pastaj parashikojnë edhe ta ekranizojnë. Kanë shkruajt gazetat për këtë çështje. Do të zbulojmë se për çfarë tematike, për cilin roman bëhet fjala? Bëhet tash bëhet pasi jam këtu ta informoj edhe opinionin e juaj e këtij emisioni ka drejtë. Bëhet fjalë për romanin Baladë në Gur, që trajton një problematikë që fillon diku në vitin 1912. Kur tërhiqet Turqia prej Ballkanit, e sidomos prej këtu prej Maqedonisë nga Shkupi, dhe flas për një dashuri dështume për ditëri, që ajo dashuri shkputet jo me fajin e trive, por me fajin e situatës që krijohet 1912, edhe pse Shkupin atëherë e shlirojnë bashkë Hizbulletini Hasan Prishtina që i kemi për këtë kohë, mirë po ai prap bjen në okupimin, kalon prej një okupimi në okupim tjetër sërb, dhe ushtria turke tërhiqet këtu një shqiptare, një vajzë shqiptare, e cila martohet për një oficer turk, ai ka qenë edhe mjek, edhe janë njoftë si familje, dhe për shkak situatës ai tërhiqet me ushtrinë, do të thonë djaloshi tërhiqet me ushtrinë turke, normal, se ka qenë edhe oficer turk, edhe mjek, vajza ngel këtu, dhe pas 29 vjetë 6-7 muaj, vajza migron në Turqi dhe thot situata, thot rasti, ose thot zoti, perëndia, ajo smuat dhe në spitalin e burrit vetë, ati edhe përfundon jetën, por takon. Tu ka shumë situata, shumë gjona, me tash kuptoni 500 faqe libër, unë kam kriju këto, sigurisht kam 120 ose 120 karakteret ndryshëm, të loj, do më thonë, por situata, gjisma e situatës ndodhë këtu, e rastit, gjisma për fondarajë, bile unë e thonë qyteti i Gjelbër, aludoj në Bursën, a më kuptonë ajo, dhe u interesu në disa scenarist turk, bile njeni mund theme dhe, është scenaristi i filmit Kurtlar Vadisi Pusu, që ne kemi pa atë, Lugina e Uqerve, po, Lugina e Uqerve, me atë ditëre herë jemi taku edhe sot mu paraqit, tha, libri, tha, ne mo e pranojmë, do të botojmë si libër, dhe pasaj do të ekranizojmë. U gëzoa, thëmë sinqerisht. Është një lem mjafti mirë, sigurisht edhe pas botimit në sërish do të kemi temi biset me ju, do të flasim më gjërësisht rreth botimit të ati romanit. Falemderit. Unë edhe njerë ju falemderoj shumë, në këte emision kam qenë në diherë në dukët, dhe kam hasë në mirë kuptim dhe ju uroj shumë suksese, ju uroj gjithë të mirat, ju falemderoj.